Alright, mirë se erdhët tek një video re. Kështu që sot ne do luajmë Brookhaven me fansin tim edhe tha një mesazh ky, bro. Ajo pëlqen avatari. Avatari. Te, jo, bro. Ajo pëlqen avatari. Okej, po komentoni poshtë si ju duket avatari këtij. O, bro, pse ato del zjarr prej fytyrës, o bro, dhe pse ke buz kuq në fytyrë, ke puth goca? Kom. Prit, si është ajo? Prit, dormeu.com. Okej. Për para se të vazhdojmë me këtë video, bëni like dhe subscribe, merrni një gjë me hangër dhe le të vazhdojmë me këtë video. Okej, shohim se që të bëje. Motor. Okej, hik motor. Hik motor. Okej, motor, hes motor. Oh. Motor, hes në motor, motor, hes në motor. Okej. Kemi zbritur të stacioni i polices. Okej, bro. Oh, we're robbing a shooting. Okej, do marrim një pistolet. Ajt. Do marrim kështu armë të buckur. Ej, let's go! Diva, oh my gosh. Kur dreqi ka vu qatë emër. Oh! Oh my God. Oh, bro. Oh, we have so much luck. What the hell, oh, bro? Që të bo këtë çuni? Kush është? Reiso. Who the frick is this guy? Oh, who is this dude? Oh my gosh. Oh my gosh. Oh, bro. Si dreqi është të nejt thika, bro. Si thika ma e madhe se sa avatar jo. Damn, oh, bro. What the hell? Okay, bro, se sëri. Që kjo video është shumë random. It's really. No. Ok, më falni. Ishte të më ka për pak lemza. Po, kjo është videoja random. Shumë random, too random. Edhe, oh bro, që të bëjmë? What are we gonna do, dude? Are we gonna do a shooting? A do bëjmë një raportim falso. Okej, do bëjmë një raportim policie falso që kanë ndarë njerëzit edhe P deri ka ardhur te shtëpia ime edhe më ka rrafur edhe he cracked me. Okej, oh bro, oh zot sa la e kam. Oh bro, më falni shumë. What the frick? Oh bro, prit pak. Oh sa la e kam. Oh bro, I have so much lag. Oh my God. What are you doing? God, a do tiki. You want me to go out? What the hell, oh bro? What are you doing? Bro. Dude, stop! Oh my gosh. Okay, hypa. I went in the freaking motor. Oh bro, shkele. E shkeli qunin. Okay. Aha. Tash ishin të shku në aeroport. Okay. Hec. Oh bro, pse si tu bo? Oh bro, tha si isha i ran, prap. Ndërkohë kam ndryshu avatarin. Shivo bro, cute face. Cute, okay bro. O sot. O bro, a di sa like kam se s'jam të luj mo Brookhaven mo, bro, për zotin, s'jam të luj Brookhaven. Ose Rivals ose Steal a Brainrot, se di, bro. Për zotin, a se që thot, Sash Penf, what? Sash Pe. What do you mean? Dog, what do you mean? Sa shpejt. Oh, shqyr, o burr, në që gramarin tan. Fix your grammar. Cyborg, apo cyborg, se s'po të përmeni fjellën tane për privacy reasons. Të lutem në që gramarin, të lutem, nuk po të shaj se si fol, se si shkru në chat, por thjesht të lutem në që gramarin, pra se si shkru. Okej, kemi janë në këtë gango, Lali, kemi janë në këtë gango. Ah. Më duhet më kanë pa teksi, jam në mua të tuja. E ti sa i ki, what the hell? O bro, Kosovar. Qam ky? Yldiz, jam të e ba të kjo tabela për Cavenit. Yldiz, Yldiz, kush e ka shkruajt mër? Yldiz. Ama hajni muted. Hey, what is saying? Chill, I can't show that on YouTube. Yo, calm down, dude. Whoa, oh, okay. Ksh, ksh. What do you mean? No. Chill, chill, chill. Chill. Yo, chill. Yo, chill. Chill. Oh, bro, what are you doing? Yo, chill, chill. Oh my gosh, chill. Yo, yo, yo. Cyborg, calm down, dude. Calm down. Yo. Oh my gosh. Oh, bro, jam të e bo the video, by the way. Yo, get out, get out. Get the freak out. Oh my gosh, bro. Oh, bro, come on. Oh, bro. He took your. Oh. Ay, bro, oh my gosh. Oh, sa lag jam të bo, I am lagging so much. What the frick? Rri mirë. Kush me bo fly, dikush më bo një flyz. I am not. Sme teke ake. What the heck? Oh, bro, what are you saying? Oh, bro, Aman, calm down, dude. Chill. We don't. Ecë mërë hupu mërë pici mul. Yo. Yo, chill. Yo, chill. Jam të rekordu, BTW. Jam të rekordu, by the way. Jo që jam të easy. What do you mean easy? Nuk keni rivals. Që the? Wait, wait, wait. Që tha? Ik mos na runi. Oh, e di. Kërë, e dini që do të thot kërë, ju çunat që jeni si mafiosa, e dini që do të thot kërë, se nuk e them dot, se nëse sheh ndaj prindër im, se për shembull babi ose mami, e dini që do ndodhe. Thjesht do masakrojnë, do ma heqin lëkurën, thjesht nuk e them dot fjalë, se edhe unë e di që do të thot kërë, shkodrant janë më të fortë, kë. Yup. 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 Edhe oh, let me write. Oh, që thot, shkodranët ja kanë frikën vetë Zotit. What the hell? Oh, hell, na, mos thuj se i tu ta me Zotin, i tu thon që Zoti ka frikë shkodran. Ah, hell na, bro, you took that. That is way too far, dude. Shkodrani. I bie që ke për Shkodrë. Aj, bro. Edhe unë i respektoj shkodranët. I really respect shkodrant. Okay, bro. All right, ku jemi duke shkuar? Ku jemi të shku? Ah, se ndalove mër? Why do stop? Të ka FK ndoshta. A ndalë VD? Jo, hala jo. Jo. Nope. I still did not finish the video. A ndalë video. Pse më pyet? A do të më ndal video? Do you want to end the video? Oh, më duket ndale. Okay, bro. Okay. Për gjithsesi ka qenë kjo nëse do ka ky cyborg më ndal që ndalë videon, ka qenë kjo video për së zot sa like kam. Për gjithsesi ka qenë kjo video për së nëse ju ka pëlqyer videoja, bëni like dhe subscribe. Edhe ju shoh tek një video tjetër. Like dhe subscribe sepse normal jam në muret e tuaja. Edhe ju shoh tek një video tjetër. Hecani hikni për videos. Peace out.